Pra ne kemi një problem. E kemi karriken të paplotësuar. Një karriken nuk mund të qëndrojë me këmb. Pra ne nuk kemi të djathtë në Shqipëri. Organizimi I djathës është investim I cili do kërkojë edhe shumë kohë të tjera. Dhe për sa kohë ne nuk kemi të djathtë, ne kemi dy të majta. Për mua kjo elitë politike e gjitha duhet hedhur në kosh. Kjo nuk ka më asnjë vlerë për Shqipërinë, nuk ka më asnjë ndihmës për Shqipërinë. Kjo ka përfunduar me kohë. E kuptoj. Me kohë ciklin e saj.